shpejt dhe sa bukur kalon koha këtu në portokalli. Shkëlqyer fare. Edhe tani e ka radhën ajo, ne ju apo ata ato? Kush e ka? Po, jemi veshur me pelicë, ham buk sallam salcice. Ha, ha. Ha, kush e ka radhën? Ti u tove kështu. Edi si shpuna, duhet të mbaj mend që kam një listë gjërash për të blerë mbas shfaqjes. Edhe më duhet një stilolaps që ta shkruaj këtë listë. Po, nuk i mban mend ti? Jo. Më thuaj mua se i mban mend unë. Çfarë do blesh? I mban mend ti? Po, ti them unë kur mbaroj shfaqja. Okej. Ha. Pas dëmbësh. Furç dëmbësh. Furç. Shampo. Shampo. Më duhet aromë për shpinë. Mhm. Më duhet krem për fytyrën, për trupin, më duhet linezitor, më duhet dhe një suflaqe pa qep dhe pa ketçap. I mban mend? Po, do një suflaqe një. Po, Gjanëm, si mund t'i mbash? Nuk i mbakam, nuk i mbakam më t'i. Më ndimot, lutem, më gjenj një sërëlapse, do t'i arroj me... E do sërëlapse ti? Po, e dua. E do ti? E dua. E do ti? Po, e dua pra... Nuk kam, bjen kesh, nuk kam. Po, në qovë se do ti, Donika! Po të shkjo Donika ma vri me boj, që është kjo? Ma fal, Dona, Dona, Dona. Se ndohet të rafë të pinka, do e si në lafti? Dua. E do ti? Jo, jo. E do? Jo. E do? Nuk e dua. E do ti, e do, ua, ma vri me boj, gjithë mund ka dashur diçka nga unë të njute, ma të njute. Nuk e dua unë, e do e neda. O, e klipsi, Dona. Po, dhe shqyqyri që më kërkove diçka, ma, sa unë për ty dhe shpirtin do jam, po, edhe shpirtin. E do Atër unë duha një stilo laps dhe në i cop letër po patë mundësit. Ua, po patë e thonë, të të lutem, mos më ofendo, ju lutem, ka gjë që e do një femër dhe nuk është në qatë në time, po apo jo? Jo, pa pa. Pra, ju lutem, ju lutem. Minimumin e minimumit të mundësum. Ja, një sekundë, stilo laps dhe letër, se. Po, po, po. Po, ja, se, stilo laps të këtu duhet të jetë, po, sa ta gjej një qikë. Pas kam duket, o, të qiri. Tja vash, një sekund me letrën, kemi një blok të vogër që njimesh, apo mësë duke jetë me i mafmi? Po, të bëm pun këmi. Po, mirë, dakord. Apo mësë e ke listë të shumë dë gjatë, kjo do tjetë maftushën, besojë. Po, po, po. Dona, Dona. Kjo së pazarin e gjithë vitit, o, Dona. O, Dona, stilo laps, duam një stilo laps, po së nëzirë shumë. A vash, më nali, pëse nëziton ti? Ku ke stilo lapsin të ndapë nuk të shkruan, Dona, mos e ndryshot bisedën se unë si lëlapsin lërë shpikur vim pun, d'akor? Ua, turbimat, po ja të duhet, me ca do shkruash dhe në pun, ja, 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 nuk të nërë. Dona, të lute, mos u mërzit, mos u nëzhen, fundit njeri u jaron, në njerë në gjoj. Nuk e, nuk e. Jo, mjenita, po më vjeni na, të betojmë që kur Dona e mora një si lëlaps, të betojmë, po këtu dojet se nuk kam unë cik, tu dojet. Gërmo, gërmo Dona, se të gjithë shtirë Edhe këtë shkumën, këto linesat, mund marrës, në jenë se të më punë. Një sekundë, kemi aromë shtëpije, mbaje. Kemi edhe aromë tualeti, natyrisht. Një sekundë, kemi shampo flokësht. Mi lërë pak më mirë këto. Shampo trupi. Shampo flokësht, shampo trupi. Kemi krem trupi, krem fityre. Ta mam, gjëra që më duheshin mua, Dona. Ua, më rështë të pika. Me silolaps, dhe shkruaj ta mam, këto gjëra që keti me vete. Do t'i jeb Dona, mi t'i jeb Dona, ua, ua, meri. Dona, unë nuk i dua se këto janë të tuat personale, unë dua të mija. Të lutem, e nejda të ka e klipsuar, totalisht, kjo është minimumi të gjërave do mësdoshme që i duan një femre, të lutem. Më thoni një femre që del nga shpia, ta kopje rezervë për shoqen e ngusht, ju lutem, i ke të gjitha, meri dhe përdoj. Wow, Dona, Dona, lëri këto se mund t'i kesh të gjitha, stilo laps, duam stilo laps, Dona. Ma rafë të pika, kam vetë diska për të ngrënë, të bëm pun? Po, mi, po. Nuk e di nëse, ha, po kam vetë një suflaqe, pa qenë dhe pa ketçap. Nuk e di, mere, mere. Mos më tuaj që është pa ketçap dhe pa qep. Pa pash mja shtu, është të da. Silo laps, ke? Nuk më shgënje. Ik, Dona, ik, tash. Til, more, ma vri me boj, që të thaf të boja, të thaf të boja. Po, tu e kisha, ti mos qesh shumë, sa unë diçka për të shkretur e kam, mos e diskuton. Po, po, ku e ke futur, ha? Kontrolloj një. Të bëm pun kjo makina e shkrimit, motra. Si thua? Një sekund. Makinë shkrimi. Ua, Dona. O, Dona, stilo laps, po të... Nuk do shkruaj liber. Po, i disa i natë më vjen të plasë, se kur dola nga shpia e mora një stilo laps. Po, ku e futa në kuaj? Ku e futa? Ku e futa? E dola një të dhash makinë, në të lutem. Ti e bënd të gjithën të që unë të gele me fyërë. Jo, jo, nuk e pranoj. Stilo laps, nuk e dhe... Jo, jo, nuk e pra... Ik, Dona, mirë pafshim. Nuk në dhe stilo laps. Në dhe gjithë... Iki? Të iki, të iki, hajde pak tu t'i rallim. Të vi unë aty? Po, hajde pak tu. Të vi unë. Të vishë, të vishë, të vi unë. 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 Të vi unë.
Ua, po që shky mua betë, unë të thesh që kam një stilo laus, po s'dia ku e kësha futur. Ku e kisha futur, pa hatë të kontrolloj një. Ma vri me bëja. E do ti. E dua. Ta e vdonë. Ma je. Po më raftë, pika më raftë, se kam kapur flokën në mëngjes dhe nuk e mbaja mënd. Ua, ua, ua. Mere, po shky mua betë, në pasim, dali, në pasim. Më lejo ta ish nga goja, ota. Ma ish nga goja. Se me atë do shkruajmë tani proces verbalin e gjyqit. Presim në skenë, parët në konflikt dhe gjyqtarën.